Prehje kuranore Ora 5 dhe ora 7 më njësit është një njërje që nuk mërzitëm së medituari As nuk mërzitëm duke të reguar shokve dhe vëlezër vetëmi Nuk është njërje shakaj Por beton në Allahun se sa herë kujtoj më pushton pikëllimi dhe trishtimi Shkurtimisht Gjevairi i kësa njërje është Krahasimi i orës 5 dhe orës 7 më njësit në qytetin tim ku jetoj Riadin. E krahasoi dallimin e gjendjes së popullit mes këtyre dy kohëve, të cilët janë larg njëra tjetrës për 100 minuta për afërsisht. Në orën 5 të mëngjesit, kur është afër kalimi i kohës namazit të sabahut, mund gjesh një grup njerëzish të mbarë që kanë marrë abdese dhe i kanë mosur shtëpive të Allahut. Ecin të qetë për të kryer namazin e sabaut. Gjatë rrugës ose bëjnë të spi, ose përdorin mi zvakun edhe turma rritet nga dal. Gjamit që Allahu i lejoj të ngrihen e të përmëndet emri mëri ti. Sure Nur 36 Ndërko, në anën tjetër, turma të më dha muslimanësh, sa shumë fishi i këtyre të parve, ende ndë vazhdojnë të qëndrojnë në shtretrit e tyre. Madje, në bërdisa shtëpi nëna dhe babaj falen, ndërsa të rinta dhe të reja të shtëpis, ilen të qetë në ratin e tyre. Kjo ishte njari a orës 5, të kalujem tani në njari në orës 7. Në të arritur në orën 7, kur në mazit të sabaut, veç se i ka kaluar koha dhe filon orari, mësimit edhe punës, riadi duket si kur të ishte lëshuar alarmi i emergjensës në gjdo shtëpi. Dinamizëm i rëmbjëshum, rukë të strëmbushura, dyqane që vlojnë nga njerëzit duke hyre duke dalë për të përmbushur nevojët e ditës e djeshme, kafeteri për plot njerëz duke pritur në radh kafenë mëngjesit para se të fillojnë punën. E kështu më radh. Një shumë baballar dhe nëna, të cilët kanë dëshirë që fëmijët e tyre të falin namazin e sabahut në kohë. Por vetëm dëshira, zgjë më shumë. Dhe në rast se nuk e falin, nuk ndryshon asgjë. Mirpo, sikur fëmijët të vonojnë vetëm pak minuta, të vërtetën po them, Si kur të vëndojnë vetëm pak minuta nga orari i shkuarjes në shkollë, prinderve do t'ju ju sili në kok loj loj pezmatimi dhe reagimi. Madje të shqetsuar do të shkonjnë në pranë shtratit të ti duke bërtitur me loj loj shprejesh për t'a zhuar të shkojnë në shkollë. Val, është turp që njëri ju të interesohet për furnizimin e vetë? A është turp që njerëzit të interesohen që fëmjet e tyre të, të, të marrin diploma për të punësuar? Jo, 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 naturisht që jo. Për kundrazi? Kjo është gjë e Turp është që njeriu të mbetet barrit të tjerëve. A mund të që orari i punës së dhe diploma të jenë më të rëndësishme në zemrën e njeriu se sa namazi? Të lutem, më dëgjo. Nuk po flas për namazin me xhamat, për obligueshmërinë të cilit ka kundërthënie, edhe pse mendimi më me i qelluar është ai i obligueshmërisë. Jo, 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 un po flas për për një temë për të cilën nuk ka kundërthënie në mesin e umetit Muhamedit pa që qof mbi të. Nuk ka dietar musliman që i lejon falin e namazit jashtë kohës së vet. Madje çdo dietar musliman shtyrjen e namazit jashtë kohës së vet e llogarit për mëkateve të mëdha, ndërsa disa prej tyre llogarisin dhe për që çesënon Islamin. Të betohem në Allah. Me ndo për gjëndje në këtyre prinderve që i alëshoj një zë kalim thimë fëmijës të tyre në konë në amazit sabaut. Filan, në ngriu të falesh. He, he, Allahu të dhëzoft. E vazhdojmë me ftohtësi në punën e tyre. Kurse, kur vjen orari i shkollës edhe i punës, shprehet shndëron në zemërim, shpërthyes edhe shqetësim gufues nëse ndodh të vënohen në shkollë apo punë. Ai di vëllahu im, se një punëtor një herë më tregoi se për 10 vite rresht ai kish falur namazin e sabahut në kohën e orarit të punës. E thoshte i relaksuar, pra e falte namazin e sabahut jashtë kohës së vet 10 vite rresht. Një herë, një djalosh më tregoi se vilat ku ata mblidhen me një grup shokësh punëtor nga shtresat intelektuale filluan të diskutonin se kush nga ata e falte namazin e sabahut në kohë. Val, është bërë shkolla e cila është rrugë drejt diplomës me rëndësishme në zemrat tona se sa shtylla e islamit? A është bërë filimi i orarit të punës që ndikon në mendimin e pundënësit në dajnesh, më e rëndësishme se sa një shtyll nga e cila varet dalje fesë? Kjo është i dhimshëm mes orarit 5 dhe 7 mëngjesit, madje me si kleqme që nga zbulon se si dy njaja është bërë më rëndësishme në zemrat tona nëse sa feja jonë. Ka dhe një gjë më çuditshme se kjo, ha? Shumë njerëzve që u ikën namazi sabahu t'ia shkohet së vet, kur vënohen në orarin e punës, gjë e cila ndikon në gjendjen e tyre ekonomike, zemrën u apushton një pikëllim që ja tejkalon qortimin që i bëjnë ndërgjegjës kur u ikën namazi jashtë kohës së vet. Sa herë që më kujtohet katastrofa e orës pesë dhe shtatë mëngjesit dhe ngjesë e pasioni dhe prokupimi ynë me dynjan, ja ka te i kaluar kujdesit ton dhe i lidhjes me Allahun edhe të dërguarin e ti dhe botës e përtejme ngjesi kur dikush nga largë me ledzonë fjallën e të lartësuarit në suren të ube. Thuaj, në qofë se etri tuaj, djem tuaj, vëlezri tuaj, bashkëshorte tuaja, farefisi juaj, pasuria që keni fituar, trektia për të cilën friksoheni se do të dështoj ose banesat ku ju gjeni knajqësi, janë më të dashura për ju se se Allahu, se i dërguar i ti dhe se lufta për në rrugën e ti, atere prisni vendimin e ti dhe ti jeni të sigurt se Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejt të shfrenuarit. Teube 24 Cilët pjesë të dynjas, kjo ajet madhështor i ka lënë pa përmendur? A kemi arritur vallë në gjendjen që ky ajet e përshkruan? A nuk janë bër pasuria që kemi fituar dhe tregtia për të cilën frikohemi se do të na humbas? Më të rëndësishme në zemrat tona se Allahu i dërguar i tij pa që qof mbi të dhe bota e përtejshme. Pse nuk na mallën gjën më premtimi i Zotit tonë në surën Nal, ku thotë "Gjithçka që keni ju është kalimtare, ndërsa ajo që ndodh tek Allahu është e përhershme." që është në surën Nal, ajeti 96. Sinqerisht, kur të kujtohet gërhitja orës 5 në mëngjes, përballë zukamës së orës 7 të paradites, më trego vallë. Mund ta ndalosh mendjen të përkujtoj fjalën e Allahut lartësuar që thot, por ju po i jepni përparësi jetës e kësaj bote, kur dihet se jeta e botës tjetër është më e mirë dhe e përjetshme. Ala 16-17 Kur e krason pami e të zhyturve në gjumë në shtreterit e tyre gjatë kohës në amazit sabaut dhe të atyre që dihasin rrugve në kohë fillimit filimit orarit punës, a nuk të kujtohet fjale Allaho të fuqiplo që thotë Vërtet, ata, mos besimtarët, e duen shumë këtë jetë dhe e shpërfilin ditën e rëndë që i pretë. Që është në surën insana jetë 27. kur e mendon këtë pasion për mbeturinat e dy njas, edhe shkujdesin dhe e punës më të rëndësishme të botës së përtejme, të kujtohet këshilla e dietarëve të cilën Kurani nuk e kanë transmetuar duke çmuar dhe zmadhuar çështjen e saj. Kur ata ju drejtuan popullit të tyre, por ata të cilve u ishte dhuruar dituri e vërtet, thanë, të mjerët ju. Shpërblimi i Allahut është shumë i mirë për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Kasas 80 Kujtosh për fillin e shumë baballarëve dhe nënave ndaj namazit të birit të vet. Mendo për shpërfillin e bashkëshortëve kur nuk e zgjojnë tjetrin për namaz. Pastaj, këtë pamje shoqërore ekspozoi e pran lavdërimin që Allahu i bën pejgamberit e Tij Ismailit, kur thotë: Përmendju në librin edhe Ismailin, ai që shumë besnik në premtime dhe ishte i dërguar edhe profeti Dallu. A i e urdhëron të familjen e vetë për të falur namazin dhe për të dhënë zekatin dhe zoti ishte i knashur prej ti. Medito se si Allahu e lavdëroj Ismailin për faktin se a i e urdhëron të familjen e vetë me namaz, pastaj, taj me pasivitetin e të pruar të këtyre ditëve në për familje që jetojnë në të njëtën shtëpi ku namazliu nuk e këshillon për namazat e që nuk falë. Mendoj dhe në faktin se si Allahu në e përcjel praktikën e lukmanit, kur e këshillon të të birin për namaz. O birin, fale namazin regullisht. Që është në sure në lukmana jetë 17. Mandje, Allahu e ka urdhëruar Muhammedin pa që qofë mitë të urdhëroj familjen e ti të falin namaz, duke i thënë. Urdhëroj e familjen të ndë që të falin namaz dhe i qëndrua shumë në këta. Taha 132 Tu bëj të gjithë këto shembuj. Lavdërimin që Allahu ja bën Ismail për faktin që ai urdhëron familjen e vet në Islam. Këshillën e Lukmanit drejtuar birit të vet për namazin edhe urdhrin e Allahut drejtuar pejgamberit të tij, Muhamedit. Paqë qof mbi të, që ta urdhëroi familjen e vet për namaz. Pastaj kujtoi ndiferencën e sjellë që për fat të keq mbretëron nëpër shtëpitë tona. Njëherë një person nga i ndikuar nga idet properendimore më tha, ho gjallar tanë po për e përdorin metodën e kërcenimit për plotësimin e lëshimeve fetare për shoqëri, por si kur të konsideroheshin një gjëra të më dha. Do të, të kuptonin se punët tona fetare janë në regull, ndërsa problemi që ndronë vetëm të këqështjet e dy njësën muslimande. Realisht, sa herë kam vendosur fjallin e këti të ngrati, Në njërën në anë dhe horën pesë dhe shtatë mingjesit në anën tjetër. Peshoria rëndojë dhe fjallet e tim betë një vetëm pretendimet kota. Krasimi mesores pesë dhe shtatë mëngjesit është qelë si kryesor për atë që dëshiron të di pozitën e dy njësë në zemrat tona. Ka shifë e sa Allahut. Por flasë për kokën e ritualeve islame, për namazin që pejgamberi Allahu të paqe qof mbi të, edhe në çastet para vdekjes e porosit umetin e vet për namaz, duke përsëritur fjalët namazi, namazi, namazi. Kto ishin fjalët e fundit të të dërguarit të Allahut paqë qof mbi të, sikurse që thoshte transmetuesi i hadithit në fjalë. Por, e di se çfarë është më e çuditshme dhe më e shëmtuar se të gjitha këto. Fakti që shumica e pasuesve të egove ideologjike e llogarisin se të folurit rreth namazit i takon vetëm predikuesve, sufistëve dhe primitiveve, ndërsa grada më e lartë tek ata është siç ata i referohen debati intelektual apo zhdërvjellësia intelektuale që në realitet shumica e tyre janë mendime të kota që i shkëmbejnë për kafeteri boshe dhe salla reklamimi. Dyshimet, keq interpretimet e tekseve fetare dhe kritikat e pa bazan dhe i djetarve të ehlu sunetit, i quaj në shdërvjetësi intelektuale, <gjellë> qëfar unë bjekove, në mazi të cilin Allah e ka madhëruar në librin e ti dhe e ka përmendur në 70 ca vende të konsiderojt gjë gjanësore, dytësore në shumë ligjera të rilindase, zhvillimore dhe përmisuese, Allahum mos e sukses në rilindje dhe përmirësime që namazin e lënë në fund të prioriteteve. Sidoqoftë, ti kthehemi tematikës son. Kush dëshiron të di pozitën e dynjas në zemrën tonë përballë fesë Allahut, nuk ka nevojë të lexojë teori, shkresa dhe hipoteza. i mjafton të krahasoj orën 5:00 edhe 7:00 të mëngjesit që ta kuptoj plotësisht se si dynjaja është bërë më e rëndësishme për ne se sa Allahu i Madhërisëm. Meditoj o vëllai fisnik fjalën e Allahut të lartësuar, Por pas tyre, të mirëve, erdhen pasardhës të këqin që e lanë namazin dhe u dhanë pas knajqësive trupore. Ata do të vuaj në ndëshkimet të gjehenemit. Merjem 59 Madje, mediton në dënimin që e kam përmendur shumica djetarve musliman për atë që e shtynë namazin pas kohësëve të gjeqë, me thebi imam i bëntejmije si përshkruan si kur që është përmendur në fedvat të ti, Allah e më shiroft ku thuet, Shejhull Islam i bëntejmije është pyetur për disa njerës që namazin e mbrëmjës e vonojnë deri ditën, përshka këtë disa punëve të bujqësis, mbjeljes, gjunu plëkut, apo shërbimit të mjeshtrit. Ose ndonjë arsye tjetër të këtilë, a u lejot atyre kjo gjë? A i është përgjigjur. Nuk i lejohet asë kujtë të shty namazin e ditës për në mbrëmje, as namazin e mbrëmjes për ditën. Për qëfar do pun e qoftë, qofshin të korat, zanate, gjunu blëk, apo shërbim të ndonjë mjeshtri apo diçka e tjetër. A i që evonon për ndonjë zanat, gjueti, shërbim të ndonjë mjeshtri apo për ndonjë arsye tjetër të këtil, deri pas për të djelit, meriton t'inë në nështrojt sankcioneve të para para me legislaturin slame. Por, nëse pëndot të dhe vazhdojnë falin në namazin në kone dhe vetë, trajtojt në sajtë të kësaj. Valë, ende ka të atilë që thonë se problemi njën është se ne madhërojmë fen duke shpërfilur dy njën e muslimande? Valë, a i që thotë këta, e kam më gjithmënd? E që farë është kjo pashtyllën në e islamit? Nëse të konë do këndë, që i përket grupeve ideologjike moderne dhe thot se problemi musliman dhe është me dynjan e tyre, jo me fen e tyre, vetëm thuaj, krahasoj orën 5 edhe 7 mëngjesit edhe do të kuptosh realitetin.